siç kemi paralajmëruar, sot kemi dorëzuar në gjykatën konstitutuese komentet e asociacionit gazetar të Kosovës, sa i përket kontestimit në këtë gjykatë të ligjit TKPM-s të miratuar nga Kuvendi i Kosovës dhe të iniciuar nga Qeveria e Kosovës. E falenderojmë gjykatën konstitutuese që ka kërkuar komentet nga AKK-ja si palë e interesuar tash 3 vjet për këtë ligj dhe gjithashtu që na ka dhënë hapësirë duhur për të kthyer komentet. Falenderojmë të posaçëm për zonën Flutur Akusari që në cilësinë e saj si juriste e medias e ka ndihmuar në mënyrë kruciale asociacionin gazetarë të Kosovës të përgatisë komentet për t'i dërguar në gjykatën kushtetuese. Kjo që ka ndodhur në fakt dhe diskutimi që do ndodhë dhe brenda gjykatës për këtë ligj është një rëndësie absolutisht historike, për shkak që për herë të parë do të merret një vendim për një ligj ka së rëndësishëm sa i përket lirisë së medias, lirisë së shprehjes në Kosovë. Ne besojmë që edhe komentet tona, por edhe të palëve të tjera që e kanë dërguar ligjin në gjykatën kushtetuese, do ta bindin, shpresojmë, gjykatën kushtetuese se ligji është antikushtetues dhe ai do të shfuqizohet në tërsi, pasi që vetë iniciimi i mënyra se si është hartuar dhe mënyra se si dhe çka përmban janë në kundërshtim me frymën e kushtetutës dhe në kundërshtim me lirinë universale të medias. Prandaj është shpresa jonë pra që do të ketë reflektim të gjykatës kushtetuese në këtë rast, dhe që ligji nuk do të hyjë në fuqi. Zonja Mustari. Ne i dorëzuam sot komentet, por mes së cilave ne argumentojmë që procedura se si është bërë ligji dhe disa nene që kanë të bëjnë me rregullimin e funksionimit të komisionit, bie ndesh me disa ligje, me disa nene në fakt të kushtetutës, po në veçanti bie ndesh me parimin e barazisë gjinore, me lirinë e medias dhe me lirinë e pavarësinë e komisionit të pavarur për media. Ne kemi argumentuar që disa prej neneve duhet të shfuqizohen, mirë po ashtu në qofë se këto nene shfuqizohen, ligji nuk mund të mbijetoj për shkak se bëhet i pasbatushëm në praktik, prandaj shpresojmë që ligji do të shfuqizohet në tërsi. Përtej ndikimit që ky ligj ka në rregullimin e medjave dhe ky rast gjyqësor, për neve është një ngjarje historike, për shkak se është hera e parë që gjykata kushtetuese merret me një rast që ka të bëjë me lirinë e medias dhe aktgjykimi që do të merret tani do t'i parapri me dekada të tëra praktikës që gjykata do të ndërtojë sa i përket lirisë së medjave. E fundit do doja të thoja që ne kemi konsiderat të lartë për gjykatën kushtetuese dhe shpresojmë që argumentet tona të bindin gjykatën që të shfuqizoj ligjin për KPM-n. Roli i em si aktiviste edhe si bashkëpunëtore AGK-s dhe roli i AGK-s është që të dokumentojmë kërcënimet, shkeljet dhe tendencat e këtij pushteti dhe cili do pushtet kundër medjave dhe lirisë së shprehjes. Është për këtë çardhje që lëvizja vetëvendosje në vend se të fokusohet të bëj politika, merret me targetime dhe linçime ndaj individëve dhe organizatave, qëllimi të cilave është dehumanizimi i njerëzve, ashtu që të bëhemi target i lehtë nga publiku. Kjo nuk do të thotë që ne do të dekurajohemi, ata do të vazhdojnë me politikën e tyre partijake dhe ne do të mundohemi që në këtë shoqëni të luajmë atë rol që kemi, të jemi mbikëqyrës të pushtetit, të kërkojmë llogari sa herë që e konsiderojmë të nevojshme. Asociacioni Gazetarët Kosovës është organizat e pavarur që funksionon nga viti 2002 me qëllim kryesor mbrojtjen e punës profesionale të gazetarëve dhe mbrojtjen e të drejtave të tyre dhe siç u ka bërë ballë qeverive të kaluara edhe në këtë qeveri do të apoj punën e vetë primare që është të mbrojt të drejtën e gazetarëve për të ushtruar profesionin e tyre në mënyrë të papenguar, pa presionet që vinë nga jashtë, absolutisht tashë gati 4 vjetë presionet që vinë nga Qeveria Kosovës dhe nga Partia Politike në pushtet vetëvendosje në përmjet deklaratave publike, nxitse që shpeshen edhe nxitse për dhunda i gazetarve, janë të papranueshme, janë të dënueshme edhe ndërkomtarisht dhe ne kemi parë që kjo politik e qeverisë ka bërë që në fakt Kosova të bie ndjeshëm në raportin ndërkombëtar sa i përket lirisë së medjave.